Historia është mënyra se si ne e shohim veten në të kaluarën. Në periudhën postkomuniste të tranzicionit në Shqipëri, ajo ka qenë një temë e diskutueshme dhe e rëndësishme, jo më pak nga sa ishte në diktaturë apo në sistemet e mëparshme politike. Në vitet pas traktatit të Versajës dhe marrjes së pushtetit nga Ahmet Zogu, pak shkrime të konsiderueshme historike u prodhuan në Shqipëri. Në fakt, tradita historike ishte ende kryesisht gojore në qendër të praktikës komuniste që kërkimi për një histori të mirë kombëtare, çka nuk kuptonte heroike. Historia e lashtë u transformua nga arkeologët nga keq, pra imperializmi i lashtë grek dhe pushtimi romak, në mirë me shfaqje të botës indigjene ilire, edhe pse lidhja e saktë me shqiptarët modern është e mezidukshme për disa. Në pedagogjinë hoxhiste u përshtat një metodë shumë autoritare nga lart poshtë e ndriçimit kombëtar. Një format me pyetje dhe përgjigje ishte miratuar ndërkaq në mësimdhënien e historisë në shkollat shqiptare, të cilat nxënësit i mësonin përmendsh. Kishte përgjigje e drejtë dhe përgjigje gabim në të gjitha problemet historike, ndërsa nuk u inkurajua asnjëherë debati i bazuar në dëshmi. Debati në arsimin e lartë ishte gjithashtu i rrallë edhe në Universitetin e Tiranës, pasi u krijua, ndërsa ulumtimet objektive historike, përveç se në arkeologji, nuk ekzistonin. Paragrafët që citova më sipër janë shkëputur nga një studim i James Pettifer, profesor në Universitetin e Oxfordit. Ai konstaton në to mjaft probleme në studimin historik të periudhave të caktuara, të diktuara kryesisht për arsye sa objektive, aq edhe ideologjike. Gjithashtu në shtypin shqiptar vazhdimisht ka pasur debate të nxehta për vlerësimin apo rivlerësimin e disa figurave të caktuara historike dhe vendin e tyre në historinë tonë. Sonde kemi zgjedhur të flasim për dy figura mjaft të debatueshme në historiografinë shqiptare, Esat Pashtoptanin dhe Xhafer Devën, patriot apo tradhtar. Sigla dhe ju prezantoj me njëherë me të ftuarit. Të nderuar televizionistë, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët si çdo të martë në ora e betit. Ju prezantoj më një herë me një panel të shkëlqyer të ftuarish. Së pari kam kënaqësinë të kem në studio për herë të parë historianen Evila Anika, mirëmbrëma dhe faleminderit, ish drejtore e Arkivit Qendror të Shtetit, njëkohësisht edhe pedagoge në Universitetin Evropian të Tiranës. Faleminderit. Faleminderit që pranuat ftesën. Kam profesor Marenglen Kasmin nga Akademia e Shkencave të Shqipërisë, mirëmbrëma dhe faleminderit që pranuat ftesën tonë. Kam profesor Ardian Muhaj nga Akademia e Studimeve Albanologjike, Instituti i Historisë, faleminderit, dhe pedagogun Edon Qesari, njëkohësisht nga qendra nga Instituti, nga Akademia e Studimeve Albanologjike. Por përpara se sa të fillojmë me debatin në studio, për cilin do të kemi në lidhje të drejtë për drejtë nga Prishtina edhe profesorin, doktorin e shkencave politike, zotin Nezhmedin Spahiu, do të ndjekim një profil fare të shkurtër, shpresoj të jetë edhe objektiv, të realizuar nga kolegu ynë Sebastian Zoja, pikërisht së pari për figurën e Esat Pashtoptanit. Kthehemi pas pak. Pashtoptani është një figurë e rëndësishme politike në fund shekullin e 19 sa i përket rënjes së perandorisë osmane dhe që e gjejmë në të gjitha dinamikat politike të dekadës së parë pas shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë. Koha kur jetoi Esat Pasha ishte komplekse dhe po flasim për një figurë që ka marrë pjesë si udhëheqës në tre luftra të rëndësishme, ajo turko-greke e vitit 1897, në luftrat ballkanike, si edhe në luftën e parë botërore. Aktiviteti i Esat Pashës është i ngjeshur dhe plot me drejtie. Një pikë për cilën historiografia shqiptare anatemon është lufta e Shkodrës në 13-ën. Sipas shumë historianëve, ai është personi që ka shitur Shkodrën tek Malazezët, ndërkohë ka disa historianë të tjerë që arsyetojnë se Esati ishte njoftuar që Shkodra do t'i mbetej Shqipërisë, ndaj edhe firmosi marrëveshje për dorëzimin e Shkodrës.
Shqipëria nuk gjen qetësi pas shpalljes së pavarësisë, sepse më njëherë sapo ishte duke themeluar më vetësinë e saj, intrigat politike dhe skena e koklavitur ballkanike e bëjnë të vështirë stabilitetin politik. Lufta e parë botërore sjell që Shqipëria të pushtohet nga disa ushtri ndërluftuese. Vendit i mungon të një qeveri stabil dhe shqiptarët kishin frikë nga coptimi që mund të bënte Italia, Serbia dhe Greqia. Esat Pasha, në këtë luftë të përbotshme, u rreshtua me Antantën ku bënin pjesë Britania, Franca dhe Rusia, përkundrejt Boshtit ku bënin pjesë Gjermania, Austro-Hungaria dhe Italia. Me ndërhyrjen amerikane krah Antantës, që i dha edhe një krah të fortë, ajo doli fituese në luftën e parë botërore. Esati, i radhitur krah tyre, doli edhe ky fitimtar. Por për shumë politikanë të kohës dhe historian, është parë me dyshim flirtimi i tij me serbët gjatë luftës dhe më herët, të cilët janë parë si kundërshtar të interesave kombëtare shqiptare që në krye të herës. Në negjitën se ishte fitimtar, Esati shkon në Paris më 19-ën për të negociuar fatet e Shqipërisë pas luftës, në konferencën e madhe ku merrnin pjesë delegacione nga e gjithë bota. Atje, ai zhvillon bisedime me aktorë të ndryshëm, por nga një pjesë e politikbërësve të kohës kishte mosbesim ndaj figurës së tij. Mosbesimi ndaj tij dhe akteve të Esadit shkon deri në atë pikë sa ndaj tij do të kryej atentat nga Avni Rustemi më 13 qershor të 20-s në Paris, nën pretekstin se është tradhtar i kauzës shqiptare. Esat Pasha ka shërbyer si kryeministër i Shqipërisë nga 12 tetori i 13-s deri më 12 shkurt të 14-s, si dhe nga 5 tetori i 14-s deri më 24 shkurt të vitit 1916. Ai është pinjolli i një familjeje të shquar të Shqipërisë së Mesme, pasuri shumë të madhe. Gjatë qëndrimit në Perëndim, në Francë, Itali e Gjetk, ai bën jetë shumë luksoze duke harxhuar shumë bamarramëndse dhe duke u cituar edhe në tabloidet e aristokracisë lartë të kohës për luksin në të cilin jetonte. Jemi rikthyer në studio pas këtij inserti të shkurtër, duke i uruar mirëseardhjen edhe në këtë lidhje të drejtë për drejtë Skype nga Prishtina, profesor Nezhmedin Spahiut. Profesor Spahiut, mbrëma. Faleminderit që pranuat ftesën tonë për të folur për këto dy figura, të cilat natyrisht janë me drithije të shumta. Së pari flasim për Esat Pash Toptanin. Problemi kryesor, zonja Nika, për figurën e Esat Pash Toptanit është paragjykimet e shumta që janë krijuar lidhur me drithjet e kësaj figure përgjatë gjithë viteve dhe veçanërisht në këto 32 vite të tranzicionit shqiptar. Në këto 32 vite, sepse më në fund kemi mundësinë të flasim lirshëm. Dikush që e ka parapëlqyer më përpara nuk ka folur, dikush tjetër që ka vetëm e ka kritikuar, anatemuar atë si personazh, shumë pak është gërmuar për të thënë realisht kush ishte Esat Pasha. Esat Pash Toptani vjen nga një familje e madhe me shumë dikim në Shqipërinë e Mesme, po ndoshta edhe pak më gjerë. Ai vetë si personazh, si individ, kuptohet si gjithë të tjerët, gjithë politikanët e Shqipërisë, po qoftë edhe njerëzit e thjeshtë, gjithë kanë uljet e ngritjet e tyre, dritjet e tyre jetë gjatësinë, në vitet që ata jetojnë në këtë tokë. Esat Pasha shumë është thënë që ishte i pa shkolluar, i pa edukuar, ishte kriminel, ishte xhail, më thënë shumë etiketime janë vënë, tradhtar pasaj, natyrisht, fjala tradhtar nuk ka munguar kurë, mi po nëse do të shikojmë historiografinë shqiptare të para 90-s, do të shohim një mas të stërmadhe tradhtarësh, po e bëjmë në thojza sepse një pjesë prej tyre realisht nuk kanë qenë të tillë, por na rezulton që pjesa më e madhe atyre që e bën Shqipërinë, që u përpoqën për Shqipërinë, na pas kanë qenë tradhtar. Dhe kjo nuk është normale. Por të kthehemi te vete Esati. Thashë Esat Pasha vjen nga një familje me ndikim, një familje feudale, një familje e pasur, dikush vjen thotë që vjen nga Topia dhe janë bërë toptar. Nuk po hym në këtë origjinën e largë të kësaj familje, por një familje me shumë kontribute, me kontribute patriotike në dobi të vendit. Do të thotë kontribute të cilat kanë rezultuar jashtëzakonisht të vlefshme, por marr vetëm atë të pavarësisë, janë një disa
toptanas janë pjesë e kësaj lëvizje të madhe deri në ngritjen e flamurit, po janë edhe më herët. Vetesati është një individ, gjithë e përdorim një drujë shtrëmbët për gjestivën, një moll e kalbur, kalb gjithkoshin me moll. Vetesati është dikush që dëshiron një gjë. E sa të pashto tani, në qënë fillimet e karierës e ti, dëshëron të jetë aji, të ketë një, jo një karike, një koltuk sa më të mafë, si koltuk. Sakrifikon gjithë shka, dhe për qëllimin e ti, aji do të bëj dhe veprime të dënushme për, dhe për familjarët e ti, për ata që janë kontribus në levizien tonë komtare, për panvarsi. E sa ti do tjetë implikuar në gjëra që ne sot i gjukojmë, por dhe atëri kanë gjukuar jo të mira. Por jo se ka qënë dikush i paditur, dinte shumë. Intriga ka qënë është dhe sot, por atëre ka qënë diçka që nëse nuk ishe i tilti nuk arrije qëllimin tënë. Në rrethimin e Shkodrës ka një pjesë që thonë që ai e dinte që Shkodra do t'i mbetë Shqipërisë dhe thapse të vritemi më shumë. Një arsyetim jo normal. Ishte shumë interesante nga e dinte e Sati këtë gjë. Po prandaj po them dhe, do të thënë është diçka që nuk shkon, por gjithsesi ne po e pranojmë që ishte e tillë. Por në momente vendimtare për fatin e vendit, do të thotë cilat ishin coptimi i trojeve shqiptare, ai do të jetë totalisht në gabim apo në tradhti kombëtare, sepse ai pranon çdo lloj, po themi, këmbimi, kompromisi, mjafton që ai të ketë qoftë vetëm Shqipërinë e Mesme. Dhe këtu ai do të jetë në anën e Beogradit, do të jetë atë të Romës. Kaq mjafton në fakt. Mjafton dele të pron, por do të thoja që gjithsesi ai do të bëj hopera të mëdha në momente kur po luhet fati Adheut, ne a do të ishim apo nuk do të ishim në shtet. Por ai është me Princvitin, është me Vienën, kthehet e përmbys Princvitin. Do të kthehemi atyre që thonë bashkohësit, për sepse çështja është që disa figura historike duhen gjykuar në bazë të kohës që kanë jetuar dhe duhet futesh pak jo në kurën e të tashmes. Ishte sa të pasha njeriu që shitja dheun për një grusht para apo ishte dhe temi figura që refuzoi të bëjë shërbëtorit huajve? Tani pikë së pari unë do thosha që ne duhet të ndajmë familjen prej ardhjes familjare dhe atë çka kontribut personazhi historik në fjalë që është Esat Pasha. Sigurisht që është diçka për t'u vlerësuar kur një personazh historik vjen me këto rënjë dhe ai vinte. Jo, e di pse e thash një sekond të ndërpresna, që riglem vetëm për atë sepse duke thënë Esat Pasha Toptani, jo, ne krejt kësaj familje ja kemi vënë. Jo, në të përditshme, jo historianë. Madje sot ndodhte kundërta, sot arrihet përfundimi që thuhet që nëse vjen nga një familje mirë nuk mund dalësh dot nga ky rresht, që përsëri nuk qëndron. Nuk qëndron, jo. Pra, në kuadër, po për të kthyer përsëri logjikës që fillova, pra e para duhet ndarë sepse kontributi është personal. Dhe kur flasim për kontribut për personazhe dhe historik, ne kemi parasysh sigurisht çështje kombëtare. Pra si rezulton veprimtaria e Esat Pashës apo edhe kujdo personazhi historik kohës në lidhje me çështjen kombëtare. Të gjitha të tjerat ishte arsimuar, i parsimuar, dinte ka gjut huaja që sot ndonjëherë është vetëm pika e referencës për të vlerësuar një personazh historik, siç e thash, kanë rol, por nuk janë ato të dorës së parë. Kështu që për t'u kthyer Esatit, Esat Pasha në veprimtarinë e tij politike në Shqipëri, filluar nga viti 12 dhe deri në momentin që do të vrite me atentat nga Avni Rustemi, ka treguar që në momentet më pikante të historisë Shqipërisë, ku fati i Shqipërisë ishte vërtet në dyshim, pra si do të shkonte dhe si do të bëhe kjo Shqipëri, në përmendimin tim historik gjithmonë në anën e gabuar, që do të thotë qëndrimet e tij kanë shkuar në drejtim antikomtar. Këtu po të doni e fillojmë analizën që në me shpallën e pavarësisë, kontributi i tij në qeverisjen e Princvitit, sigurisht që të gjithë ishte një konsoliduar mendimi, këtu flas edhe për ndërkombëtarët, që Esat Pashën Vidi nuk duhet ta kishte kundërshtar, sepse jetëgjatësia e tij do varej pikërisht nga ky afrimitet që do kishte me Vidin. Ashtu do të ndoste. Esat Pasha ministri i brendshëm, pavarësisht se atij i pëlqente të thirrej ministri i luftës, sepse i dukej sigurisht në një pozitë më të fuqishme, por edhe te lufta e Shkodrës, e cila përsëri ka shumë dritije për sa i përket dorëzimit të qytetit,
për të shkuar pastaj te kjo që edhe vetë e the ide që e dinte se çfarë do të ndodhte ndaj dhe bërja veprim. Pra këto janë ne në histori gjykojmë çfarë ka ndodhur, nuk hym mirë apo keq në kuptimin e vlerësimeve qoftë emocionale dhe aq më pak në përfundime, por ama mbajmë analizë dhe një qendrim të qartë në lidhje sikurse e thash me çështjen kombëtare. Por kur vjen puna te personazhi, un gjykoj në pikpamje historike gjithmonë që Esat Pasha ngel një figurë historike, pra një personazh historik i cili ka shumë probleme me të kaluarën e tij në lidhje me Shqipërinë. Dhe për këto probleme do të flasim profesor Muaj, kur flasim ose kur diskutojmë dhe debatojmë për të tilla personalitete, askush nuk e ka atë skeprin e të vërtetës përveç dokumenteve. Por çështja është Esat Pashto... dokumentet në një herë. Përse Esat Pashtoptani, disa qeveri i zemëronte, disa të tjera i bënte mike, i miklonte, edhe arrinte të merrte pushtetin. Tani ajo shkoi tek shprehja profesoresh Nevilës që të gjithë kanë drejtë hije. Ne bëjmë histori, jo hagiografi, ose angiologi, po themi ne, pra ne nuk studiojmë angjit, të cilët nuk kanë asë një gabim, kanë vetëm dritë dhe s'kanë hije fare. Dhe fizikisht, gjdo objekt në botën fizike ka dritët në hije në vetë. Problemi është tu. Se unë shohë një qështje cila shkon për tej personajit konkret, për tej Esatit, që e dëmton rëfimin historik, e dëmton të vërtetën historike si drita tepërt, si hija tepërt. Atër, në këtë trajtim, qëpare e ka dëmtuar mësë shumë për qëndrohet vëmendja tek një personaj dhe historia bashkohore, ose të faktin trendi bashkohore në historiografi, është që të mos meremi shumë me historin politike, sepse historia bënd është produkti një tërsie, jo thjesht individësh që kanë simpatine dikujt, simpatine shfenuar dikujt, antipatine shfenuar dikujt, por ato, pra, këto individ të rëndësishëm, janë përkëthys, janë fasada, janë ftyra e grupimeve të saktuara, shëqore. Kështu që besoj se me Esatin dhe me shumë figura tjera, te prohet si në aspektin e dritës tepërt, si hijes tepërt, por letë të përohet, sepse tashme aje ka kryat funksionin, rolin, aje ka është, si të thush, ka kalun histori, por që është jashtë ashtë. Por që është jashtë se përqëndrimi shumë i malë, dritëzimi shumë i malë, apo hizimi shumë i malë, ndaj këtyre elementeve, personajeve të rëndësishme, lën hije proceset caktuar historike të cilat ne e, si të thush, duhet t'i nxjerrim pak. Atër, për të qënë konkret në trajtimin e Esat Pashtoptani, fillimisht, dhe për të zbuluar më mirë figurën e ti, lidhja me Ismail Qemalin? Ja, tani do vi. Atëherë, kemi rastin, flitet për Esatin, Esat Toptanin, por nuk flitet për rrethimin e Shkodrës, se po pen më të lavdishme, sepse na ka dhënë hapësirën Esati. Tashi, se ku është gabimi këtu, por kjo është e dëmshme. Flasim për Gjafer Devën, por nuk flasim për regjensen, që është diçka e cila na është shumë më rëndësishme. Kjo që lidhjet e ti me Ismail Qemalin, që është jashtë se aji hynë në historinë e Shqipërisë, historitë politike e Shqipërisë, në një mosht avancuar. Dhe këtë një duhet të kemi të qartë. Kjo është në dëm të... Jo, kjo nuk është, pra moshën nuk është as pozitiva, as negative. Profesor Qezari, si arrin të kënjëri pa shkollë që po flasim nuk din të shkrim e këndim, ma dias firmën e ti nuk arrin të bënd të dot, të vinte në dilema diplomatët e njohur, fuqit e mëdha botrore, njerëzit që erdhën të shërbeni në Shqipëri, si që ishte rasti i Prinz Vidit, kemi bërë bashkë një dokumentar 8 apo 9 vjetë më parë dhe e kemi zbërthyër edhe figurën e Esat Pashës dhe rolin e ti në qeverisjen, në 13 muaj qeverisje të Prinz Vidit në Shqipëri. 13-6. Ja rinte në përmjet të njëtë shpërëm. 6 muajt e qeverisjes në Shqipëri. Ja rinte në përmjet njojës të njëtë shpërëm, që ne kemi shumë të vështirë sot të njojmë. Në vitin 1805, në Jena, që është një ndër, që ka dhe një ndër universitetet më të famshme gjermane, ishte një student i ri,
i cili quhej Georg Wilhelm Friedrich Hegel, i cili ka kontribute pastaj më vonë edhe në historiografi. Dhe ai besonte, duke shkuar një nga kryeveprat e veta, se tek shitë Napoleonin që po hypte mbi një kal të bardhë dhe hynte si fitimtar në Jena, Hegel ishte gjerman, Napoleon ishte francez, ishte i huaj, ishte armik e parë nga sot, ai mendonte që po shoh mbi një kal historinë të personifikuar tek një person. Pse e them këtë? Unë nis ky emision nga prologu yt, po të marr lejen të drejtohem në formë isore, nga pohimi yt sipas të cilit tek historia ne kemi një pasqyr ku shohim veten në të tashmen. Kjo është problematika kryesore, do të thosha unë. E përdorim historinë si një lloj reference, e përdorim të shkuarën si një lloj reference dhe shpeshherë e kemi të pamundur të shohim që nga e shkuara në të tashmen jo çdo gjë është e lidhshme, jo çdo gjë është e kopjueshme. Prandaj kemi tendencën që atë që sot e shohim si të keqe ta identifikojmë të shkuar si të keqe. Atë të mbetemi tek halltat e së shkuarës. Ashtu, dhe po të mbetemi tek e shkuara, na duhet që praktikisht ne të kuptojmë mirë atë që është jo thjesht ngjarje së shkuarës, të cilën ne nuk e kemi jetuar. Atë ta trajtojmë të shkuarën si një terren të pashkelur. Në qoftë se ne do ta trajtojmë si një terren të pashkelur, ne kemi në radhë të parë nevojë të shohim ku shkel në atë terren. Ne nuk shkelim dot. Ne kemi dokumentacionin. Ne dim se çfarë ka ndodhur më vonë, njerëzit që e kanë krijuar atë të shkuar, sa të pashtoptani, nuk e din të çdo ndodhte më vonë. Ne i kemi të gjitha këto elemente, na mungon vetëm një element. Fryma e një epoke të caktuar. Frymën që ne nuk e jetojmë dot, për ata njerëz e jetojnë. E sa të pashtoptani ka të gjitha këto elemente, të gjitha këto elemente që u përbëndën deri tani, emrin familjar dhe natyrisht në një kontekst si ai i Shqipërisë post-otomane, emri familjar është shumë i rëndësishëm, është një shoqëri me tipare klanore, është një shoqëri ku me siguri nuk ekziston konsensusi demokratik popullor për ngritjen e një lideri, dhe natyrisht këta të huaj, për t'ju kthyer pyetjes që më drejtua, këta të huaj do duhet të negocionin me këta njerëz që ofron ky ambient, që ofron kjo frymë e momentit. Por nga ana tjetër kemi edhe një problem shumë të madh. Në qoftë se ne duam që ta shohim historinë si një pasqyr, ne do të humbim kthjellësinë shkencore për të gjykuar ato. Qëpse ne do të shohim... Një rrugë të mesme për të folur për esat? Po, nuk do të gjejmë dot një rrugë të mesme në qoftë se ne do të mbetemi midis dy shtyllave, tradhtar apo hero. Profesor Sfaiu, mirë mbroma. Mirë mbroma edhe një herë. E di që edhe ky është edhe paka shumë është edhe mendimi juaj, ata që cilësohen tradhtar në Shqipëri konsiderohen si heroj në Kosovë. Ky është edhe problemi që ka që kemi në qasjen mes dy vendeve. Ju e keni vënë shpeshherë në pak të kontradikt. Ju si e shihni figurën e Esat Pashtoptani, duke patur parasysh edhe të gjitha marrëdhëniet e tij, por veçanërisht edhe rolin me serbët? Po, Esat, edhe pse nga formimi ishte ushtarak, ai ishte një ushtarak i dopt, por një diplomat i përkryer. Ishte një kalkulant politik, po ashtu i përkryer. Në kalkulimin e fundit të tij politik ai dështoi dhe u vra, domethënë, por po të shohim tazëm intervistat që ka dhënë Esat Pashtoptani në shtypin e kohës, ai duket një patriot i përkryer. Por kjo është si duket ai patriotizmin e përdorte vetëm për të krijuar figurën e tij politike, por ky patriotizëm nuk shihet në veprimet e tij në terren, do të thosha. Në radhë të parë tek Shkodra, tek lufta Shkodrës, besoj që Iliri Ekonomi ka bërë deri më tani librin më të mirë për Esat Toptanin. Por ka disa mungesa edhe tek libri i tij, sepse i mungojnë disa burime të historiografisë serbe dhe të sidomos arkivave të Cetinjës, ku tregohet se kontakti i Esat Pashës me malazezët kishte filluar që para vrasjes së Hasan Riza Pashës. Dhe përderisa të Iliri Ekonomi mbetet pikpyetje
se kush e vrau Hasan Riza Pashën, dhe kë burimet malezeze kemi shumë të qartë që pëndoj vrasë se ishte Osman Bali, tërproja e Esat Pashës, dhe që kështë e bërë me porosi. Jo, në fakt, në atë kohë, kur u dërzua Shkodra, ishte vendosër që Shkodra të mbetin brenda kufive të Shqipëris, në konferencen Londrës, por akoma ishte në piktytje Dibra, Teja Gjakova, ndoshta dhe Prizreni, po që ishte Prizreni dhe që kishte përfunduar edhe Peja gati, po Gjakova dhe Dibra ishin akoma shumë në pikpytje të madhe nga insistimit e Austro-Hungarisë, dhe në momentin kur dërzohet Shkodra, Austro-Hungaria dërzohet, që ndurët dhe thotë gjdo që jepë, dhe më thonë, vetëm për ta këthyrë Shkodrën brenda kufive të Shqipërisë. Kryshe në fakt dërzimi Shkodrës, nga ona e sa të pashtëptonet ishte dërzimi i Dibrës dhe Gjakovës dhe ju i Shkodrës, si që do dalë edhe më vonë. Ajo që farë bën një nënë, duke parë luftën e parë botërore, edhe nëse marëm një paralel mes luftës e parë botërore dhe luftës e dytë botërore, sigurisht që e sa të pashtëptonë ishte i vetëmi politikan shqiptar i cili u vu në anën e fituzve të luftës e parë botërore. Një pjesë e madhe politikanëve shqiptar në atë kohë që ndronin në Zvicër për të mbajtur neutralitetin. Kur s'jeni dhe akord në profesorin? Unë? Jo, po sëpse shoj që ka komente në studio dhe mund të ndërhyjnë nëse nuk janë dakord pastaj. Po, vetëm të lutëm, ta përfundoj pastaj, le të thonë argumentet e tyre. Një pjesë e politikanëve shqiptarë ishin, dhe më thënë, qëndrojnë në Zvicër pikisht për të parë se cila kush do të fitonte që të bëshin me palen fitimtare, kurse pjesë e më madhe ishin në anën e Austro-Hungarisë, në anën e natyre që humbën luftën. Gjithsesi, kjo nuk fletë, dhe më thëmë, për këtë periudhë sa për ata që gjykojnë se ata që fituan në luftën e dytë botërore, dhe më thëmë, duhet të konsiderohen kriminelet që fituan luftën civile të konsiderohen vetëm pëse ishin ma onën me fitusin. Me atë logikë, do duhet konsiderohen edhe Esat Pasha, do duhet të konsiderohen njësoj pozitiv. Por, unë nuk e, përqësisht, nuk e përkundër asaj që Esat Pashtëptani, dhe më thonë, kishte gjithë të shkatësi, nuk e konsiderojnë një figurë pozitive për faktin, dhe thotë për faktin që ajë në këmbim të karierës e ti politike bëri lëshimet e cilat dëmtuan vendin, dëmtuan Shqipërinë në shumë raste. Por nuk mund të mohon fakti që asë një politikan para dhe pas e sa të pashtëptonit nuk mori më shumë vëmendje ndërkombëtare, nuk mori më shumë medalje do thotë sa e sa të pashtëptonit, duke filluar prej mbretit Anglisë, prej presidentit Francës, prej gjithë këtyre mbretërve të vendeve të fqinë, edhe deri të takimi me presidentin Wilson, që nuk ka dyshim që a ishte një politikan i Zotin. Do shta më i Zotin në gjithë historinë e Shqipërisë, në kuptimin e zotësisë diplomatike, kalkulime politike e tjerë. Po kur përmenda të kalkulimin e gabuar të fundit, unë mendoj, pavarësisht se kjo akoma historikisht nuk është e faktuar, por mendoj që vrasës i vërtet i Esat Pashtëptonit është Ahmet Zogu, nga se pikrisht ai që është në fakt vrasë si dorasi që është Ahmet Rustemi, në fund vritet nga Zogu, dhe qëfar është përfitimi i Zogut në këtë rast? Përfitimi është sepse për krasit e deri djeshëm të Esat Pashtëptonit më në fund të bëhen me Zogun.
një ndërhyrje vogël. Ka një ndërhyrje zonja Anika. Në Shkodër është një organizatë politike që është përballë Sat Pashës, që është Komiteti Mbrojtja Kombëtare e Kosovës, i cili komitet luftonte me letra, do të thotë me memorandume, protesta dhe letërkëmbim të dëndur me fuqitë të mëdha për të shpëtuar jo vetëm Gjakovën, Pejën e Prizrenin, po krejt krainat që mbetën jashtë kufive të Shqipërisë, por qoftë edhe me luftë armatosur. Interesat me këtë do të jemi në anën e fitimtarit apo të humsit, e kishin të gjithë shumë të vështirë ta kuptonin. E patën vështirë dhe në luftën e dytë që kishte më shumë informacion. Gjithë problemi është që nëse e takon Wilsonin e Sat Pasha, në të njëjtën kohë ka flirtuar dhe me Beogradin për të bërë lëshimet e tia që bëri. Komiteti i Kosovës i drejtohet zyrtarisht, edhe qytetet shqiptare, Wilsonit, i drejtohen. Duan protektoratin tuaj, ose, thot Komiteti i Kosovës, protektorat ndërkombëtar, qeverisje ndërkombëtare, ajo që në 99-ën u bën Kosovë, po është e 19-ës dhe 20-ës. E Sat Pasha është kundër të gjithë këtyre dhe delegacionet shqiptare që fatkeqësisht janë disa atje në Paris, ky është personazhi që ka më shumë. Nuk është e vërtetë që merrte shumë para nga tuaj, kishte paratë tia, ishte super i pasur. Sot flasim për oligark, ai ishte një formë oligarku i asaj kohe. Ai kishte pasuri pafund. Gjithë janë ansorë. Kishte kundërshtimi. Çfarë do që të jenë ansorë? Çështja kombëtare tani flasim për shumë fjalë. Po këtë po them marr ngjesh, po çështja kombëtare, ai ishte Haxhi Shamilin, ishte ai që e nxiti. Ka bërë mira, keq për vendin, këtu mbaron. Po keq po themi, derisa po themi këto, keq po themi. Nuk po themi se ishte i mirë. Se nuk po flasim për të gjitha, sigurisht, edhe unë jo më kot të dërgova, ka disa në fakt, për hirë vërtetës, kjo është një pjesës, po të lexosh shtypin perëndimor të kohës. Po i referoj vetëm atij austriak edhe gjerman të kohës së vitit, ka përshkrime pafund shumë realiste të Sat Pashës. Nuk e vë njëri ndyshim zgjuarsinë e tij, pra që shkonte deri në dinakëri, duhet të thënë për sa i përket mënyrës së marrëdhënieve. Nuk diskutohet këtu firmoste dot shkruante apo jo dot e Sat Pasha. Çështja shumë e thjeshtë. Personazh historik i cili ka lënë gjurmë në historinë e Shqipërisë, pra për të kthyer te lufta e Shkodrës apo dhe te vrasja e Hasan Rza Pashës. Sigurisht që nuk ka dokument me vull ku shkruhet që ai e bëri apo organizoi vrasin, por të gjitha burimet e kohës, të gjithë bashkësit e kanë pranuar dhe e kanë shkruar që vrasja ishte e tillë. Po ashtu, atëherë do të më duhet të kalojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare për të rikthyer pas pak. Po zoti Spahiu, do të kthehemi pas pak, vetëm pak minuta reklam.
Kthehemi në këtë transmetim me ora e betit të nderuar të rishikues, jemi duke folur për Esat Pash Toptanin, një figurë që sikundër e përmendëm pak më herët ka vepruar në një terren të vështirë, në një terren të pashkelur, por në një shtet që ishte në formim e sipër. Roli i Esatit ka qenë i padiskutueshëm në disa ngjarje pikante historike, siç ishte për shembull sulmi Malazez i Shkodrës. Pa dyshim historia e pavarësisë, qeverisja 6 mujore e Prinz Vidit, por në të gjitha këto, dora e Esatit, profesor Muaj, ka qen vendimtare. Po, pa dyshim. Por, tani, ne duhet të tentojmë, të shohim edhe njëherë, të është shumë e rëndësishme të bëjmë disa pyetje, jo retorike, por logjike ndaj historisë. E para, si që tha dhe profesor Edoni, ne e kemi shtirë të futemi në frymën e epokës. Mirë po, kjo vështirësi arrin deri në atë pikë, sa që ne, për shumë arsye, nuk arrim të shohim as gjeografinë e epokës. Për shembull, nuk ishte Shqipëria çliruar në momentin kur Mali i Zi kishte rrethuar Shkodrën. Edhe fjala rrethim i Shkodrës është një eufemizëm shumë i bukur, është sikur ta zëm një vilë, vilën e vet, çfarë ndodhi 180 ditë në Shkodër. Pra, sikur një e ka rrethuar një vilë veten me një gard që mos të hyjnë të tjerët. Ajo ishte tentativë për genocid, për zhdukje shfarosje të asaj popullsie. 5000 gjyle. Absolutisht. Pra kishte 10 të vdekur për ditë. Edhe nga uria. Po, nga gjitha. Ja. Dhe kjo çështje, kemi këtë problem tani. A gabuan shqiptarët që rezistuan në Shkodër në atë popet lavdishme? Jo, dhe çfarë është shkruar Esatin që pas vrasjes së Risa Pashës ta dorëzonte lehtësisht? Atëherë, nëse ata nuk gabuan, pse ne nuk kemi asnjë monument për të rënët e asaj epopeje? Nuk kemi asnjë bust përveç bustit të atij turkut që është që thush... Komandantit garnizoni jo, turk. Jo, është sponsorizu nga shteti turk. Nuk kemi asë një rrug, asë një përkujtim, a ishte gabim, apo nuk ishte gabim. Dhe pra ne e themu që... Po kjo është pranuar që në kohë, që është vlerësuar që vlerësuar, në Shkodrë. Vlerësuar, po ne s'po vlerësojmë, ne nuk arrim të vlerësojmë të... Jo, unë e ndaj ndryshë mendimin. Jo, absolutisht. Për patën dhe përve dhe një fjali, lufta e Shkodrës është ja luftimet e para pra në pikpami e ushtarake që në historinë e shtetit modern shqiptar, që është luftim mbrojtës i organizuar nga logore deri te telefoni që ishte risi në Evropë ende jo në Shqipëri. Po pikisht këtë, Shkodra humbet në këtë histori. Ajo popullsi që po mbrohej humbet në këtë histori. Dhe ne, sepse ajo luft ka pas me indeksimin e sotëm miliarda dollar shpenzimin nga Mali i Zi dhe Serbia. Po pra se deshë Shkodrën, po patjetër i cili shpenzon miliarda dollar në armatime do shpenzoj edhe miliona të tjerë në propagandë. Dhe ne duhet kemi kujdes që të mos bijem pre e ose inercisë së propagandës së malazezëve. Po ku është propaganda? Që nuk e kam me ato çfarë tha Mangi. Çfarë është kjo? Ne duhet tentojmë të dekonstruktojmë edhe nëse duket gjithçka tamam, dekonstruktojmë ku është problemi. Pra, ne shohim vetëm veprimet ushtarake, por jo propagandën. Atëherë, ma thuaj arsyeja pse nuk përkujtohet ajo luftë. Kush tha që nuk përkujtohet? Absolutisht, jo, në Shkodër s'ke asnjë monument. Botime tani historie monumenteve është tjetër gjë, flas për është një nga elementet e memorias historike, absolutisht po. Atëherë, për sa i përket luftës së Shkodrës, lufta e Shkodrës është e mirë studiuar që nga historia ushtarake, pra e mora është vërtet rasti i parë që hynë në këtë kategori studimi, nga historia ushtarake dhe në atë politike. Po, pra, dhe nëse dalim, pse lidhet kjo me Esat Pashën, sigurisht që qëndresa mbi 6 muaj në Shkodër është gjë e dur që bënë shqiptarë, ndërko që në Londër pritej fati i Shqipërisë dhe i Shkodrës, pra Shkodra, nga do të qëndronte. Dhe sulmi dhe rrethimi që u bë Shkodrës ka pikrisht të synim. Pra, dhënien e fuqive të mëdha për ballfaqit kryer që Mali i Zi merr Shkodrën dhe të quaj procesi kryer pra në tavolinën e të mëdhenjve. Dhe ky është momenti ai që në thonjza mund të themi e bën pis Esat Pashën, dorëzimi i qytetit. Përmendë Hasan Riza Pashën.
është e vërtet komandant i garnizonit turk, por që luftoi në flamur shqiptar. Dhe kjo nuk është e parëndësishme. Thash thjesht monumentin e ndërtuar të vritet nga shqiptarët. Një shteti shqiptar të vritet nga shqiptarët me radhë. Një ushtarak i huaj që me forcat e tij drejton mbrojtjen e qytetit, kjo është më shumë se pabesim. Absolutisht e drejtë. Ai e ka marrë. Kjo është lidhja dhe Asari Sapasha e meriton atë buzë. Si dëgjësimi jon, dokumentave të një kleriku katolik, ku çalojmë ne? Ushtarët kanë qenë problemi me ne. Ku është problemi me ne që ne nuk e vlerësojmë gjërat e popullit? Uniforma është kishën ama. Uniformën turkë, normal, po kanë qenë shumë isa shqiptarë. Se është rrethimi, është rrethimi një qyteti shqiptar apo rrethimi një qyteti osman. Ata nuk kishin mundësi të zgjidhnin. Çështja edhe madje aty erdhi urdhri që të lëshonte qytetin dhe ai nuk e zbatoi. Atëre, pra... lëshimi i qytetit të Shkodrës është lëshimi i qytetit shqiptar, ndërka që nuk kemi një shtet shqiptar, apo është lëshimi i qytetit osman? Është tendencë rrezikshme kjo. Jo, jo, nuk është tendencë e rrezikshme. Shkodra kishte 510 që ishte shqiptare. Më shumë. Atëre. E po e marr periudhën e po e marr periudhën e perandorisë. Po e marr periudhën e quaj e kanë gjithmonë kontekst të perandorisë. Nacionalist, ose çdo apelim që bën thirrje te kategoria komb ka problemet e veta. Nuk duhet të hy kësaj. Por në qoftë se ne sot do të përcaktojmë rolin patriotik ose jo të dikujt, ishte shpallur pavarësia e donë. Ishte shpallur pavarësia, ishte para shpallur sepse shpallja pavarësisë së Shqipërisë, firmat e të drejtës ndërkombëtare nuk ka pikën e rëndësisë. Tani, pavarësia e Shqipërisë që kjo pavarësi duhet miratuar nga fuqitë e mëdha. Po përsëri, domethënë akti ishte kryer çfarë deshën shqiptar dhe ku duhet shkonte Shqipëria. Dhe këtu qëndron problemi te tendenca. Tani edhe përmendja e emrit kolektiv Shqipëri e dim shumë mirë që në radhë të parë ndërgjegjja kombëtare tek popullata nuk është ajo të cilat kanë elitët. Ende flasim për Shqipërinë e 13-të, si jemi ende kur shqiptarët mendojnë se marrin gjithë trojet e tyre. Flasim për një ndërgjegje kombëtare të popullatave, duhet ta ndajmë nga ndërgjegja kombëtare e ndërtuar që mund të ketë një elitë të caktuar. Dhe tjetër gjë është shqiptari për një elitë të caktuar, tjetër gjë është shqiptari për një shtresa, le të themi të parë, si muar ose shtresa që janë më ulët. Po përpos kësaj, e dim shumë mirë gjithashtu ata që kanë lexuar deklaratat e ndryshme të pavarësisë që paraprin deklaratën përfundimtare të Vlorës, që nuk janë deklarata të cilat me vëzhgimin e sotëm mund t'i çmojmë si shumë patriotike. Duket më tepër si vajtime ndarjesh mes vlezërish. Pra duhet të them, kjo ideja e përgjithshme që Shqipëria ishte bërë, është pak e vështirë. Shqipëria ishte në momentin që po bëhet. Dhe të t'jap edhe një shembull, të t'jap edhe një dy shembull. T'i afrojmë te Gjermanisë. Çështja është si vlerësojmë ne sot jo thjesht gradën e patriotizmit, por edhe çfarë quajmë patriotizëm. Në vitin 1861 bashkohet Italia. Është një proces i qartë politik që vjen nga sipër poshtë dhe kryeministri i parë i Italisë së Bashkuar, që është Conti Cavour, e bën këtë gjë duke shfrytzuar një mekanizëm gjeopolitik. Kundërshtit me të fuqive të tjera të mëdha, duke u mbështetur sidomos tek Franca Napoleonit të tretë. Si e mori mbështetjen? Duke dorëzuar qytetin e Nisës, që ishte pjesë e mbretërisë së Sardenjës, dhe krainën e Savojës. Më fal, vetëm ta mbaroj logjikën. Dua të them. Por nuk shkon krahasimi. Sot në nacionalizmin italian, sot në celebrimin e Italisë si dhe i përbashkët, Camillo Benso di Cavour mbahet si një personalitet i lartë dhe i rëndësishëm. Pavarësisht se dorëzoi Nisën. Pavarësisht se dorëzoi Nisën dhe dorëzoi një krajinë që identifikohet me të njëjtin emër, dorëzoi një qytetin për veten e veten e tyre. Pra duhet të them diçka tjetër. Jo, duhet të them vetëm diçka tjetër. Grada sot e gjykimit dhe përdorimit e epiteteve, tradhtar, patriot etj. Etj. Ndryshon pak nga koha. Unë nuk e di që me ndonë të satë pas të tani rrëth kategorisë patria. Se u lirua Avnirus Temi. Por, pse një gjykatë franceze në një shtetë konsoliduar, pa? Liron, jo, e nëzirë pa fajshën një vrasës që vretë në mes të qytetë. Do doja të dija pse u vra e satë pasha, kishtë të një histori rosë në mes, apo ishin thjesht arsye politike. Jo, histori rosë, jo. Politika, ka edhe, po thashë se ka edhe disa thashë teme që implikojnë sa fashën, çështja kombëtare
është çështje kombëtare si tani, si para 200 vitesh. Jam dakord me këtë, por ne kemi çështje historie, kemi problemi. Edhe e shikoj diskutim të rrezikshëm. I cili ashtu siç e thekson se nganjëherë bim në kurthin, të cilën vetëm kurthin që njoftojmë të tjerët, u bëjmë thirrje që të mos bien dhe nganjëherë ne biem. Nuk po them në rastin konkret, tamam, por pra, edhe ky gjykimi që në atë kohë nuk ishte ndërgjegje si e masim ndërgjegjen kombëtare. A shumë e dyshimt, pra, a shumë arbitrare, themi që shqiptarë s'kishin ndërgjegje. Kusha mund që ta them këtë? 5-10 që luftojnë pa në prej. Pra, duhet t'jemi, okej, janë ato botimet klasike që thojnë nuk kishin, si thush, për para shekullit 19 ndërgjegje kombëtare, por ka dhe... Ne nuk kemi studime sociologjike pa tjetër, po kemi një loj... Nga ana tjetër, tek osmanizmi, ne duhet të shohim diçka tjetër. Nuk ka të bëjë me osmanizmin, por është pragmatizëm. Pra, nuk ishte çështja të jemi me osmanet, atë luftojmë me flamur osman, apo të ndryshojmë statu quon, apo të arrujmë statu quon. Ishte çështje pragmatike, taktike, strategjike, se çfarë do fitojmë. Jo, çfarë do fitojmë nëse ne fikurse u përkra dhe ardha e vitit. Të gjithë patriotët shqiptarë janë për të qenë pak më konkret, duke futur edhe zotin Spahiu në bisedë. Se u nënshkrua marrëveshja e 17 shtator 1914 midis Pashiçit dhe Esat Pashës. Do të thotë, cilat ishin pasojat e saj? Ka problem aty këtu. Është pyetje. Kës dokumenti ka. Vetëm pak. Mirë, nuk mund të thoja. Zonë, desha të thëmë këtu, në lidhën pasë të përgjigjëm në pyetjen tënde. Lufta për mbrojtjen e Shkodrës, lufta për mbrojtjen e Novi Pazarit dhe lufta e Vlorës, besoj që janë tri epizodet më të ndryshme, ose ndoshta tri luftrat e vetme mirëqena që kanë bërë shqiptarët gjatë shekullit 20. Katekizmi të kombit po, këtu po flasim për histori. Po flasim për një disiplinë shkencore, për një shkencë sociale. Nuk po flasim për katekizmin e kombit. Atë e diskutojmë diku tjetër. Nuk jam antinacionalistë, por them të bëj detyrën time si studiues shkencor. Këto kategorizimet ku ne vëm disa episode të cilat janë shenjtëruar një herë. Po pse është shenjtëruar lufte Vlorës për shembull? Pikërisht dëgjoj. Lufte Vlorës për Shkodrës, dikush e ka shenjtëruar, dikush tjetër jo. Më shqetëson çasja. Nuk e ndrim kemi gjithë janë piketa të krijimit të shtetit të ri shqiptar. Nëse ne sot mua më shqetëson çasja. Nëse ne sot do t'ia lejojmë vetes tonë që të gjykojmë me tradhti dhe me, nuk e di, benefite për kombin bas luftës së parë botërore, do ta themi tjetër gjë edhe bas luftës së dytë botërore. Konfeti tradhtar sigurisht që nuk ka vend për këtë gjë, por ka vend për çfarë? Lëm pak fjalën zotit Spahiu, me që është larg. Po zoti Spahiu. Sepse nuk ka, dëgjoj, nuk mund të shtyhem me ju në studio nga kjo. Kërkoj ndjes. Keni të drejtë. Do të më lëni radhë që të flas edhe pastaj flitni argumentet tuaja. Shiko, këtë vlerësimin që dhash unë, ky është vlerësimi imi, sigurisht, ti mund të kesh një vlerësim krejt tjetër. Ajo është e drejtë jotja dhe e të tjerëve është që të gjykojnë se cili është vlerësim më i drejtë apo jo i drejtë. Unë e thash këtë, me qenë se u përmend, edhe kur u fol të kjo mendova që Ardiani dhe të fletë më tepër për atë për rolin që përëndëria Osmane kishte në përkrahit të pavarësisë së Shqipërisë, sepse në diskursin tonë, në historiografi, gjithmonë është thënë si kur përëndëria Osmane ishte kundër pavarësisë së Shqipërisë, dhe në momentet vendimtare, më thënë, arsyet pëse u bë lufta balkanike ishte pikërisht pëse përëndëria Osmane vendosi që t'japte autonominë Shqipërisë dhe ka epizode, dhe më thonë, se si edhe nxitet kjo luftë, kur Basri Bej Dugagjini, deputeti Dibrës, shqiptar, fatkesisht, u dërzon dokumentin e portës e lartë të qeverisë sërbe, me atë dokument, qeveria sërbe intrigon, qeverin greke, bulgare, e si dëmës atë bulgare, që sepse bulgaret ishin armisime greke dhe me sërbet, edhe para se të fillon të, para se të bëjë kjo aliancë, dhe pikisht kjo dokumente ishte aji që i nxiti dhe të të bulgarët të bënin aliancë me greket dhe serbet për të njësur luftën e parë balkanike. Por,
të gjitha lehtësimet që ka bërë, që ju kanë shtruar Ismail Qemal Vlorës për të shpallë pavarësinë, pastaj kemi edhe kujtimet e vitit i cili thotë që Perëndria Osmane vuri kusht që do të njohë to zaptime territoriale të Ballkanikëve në këmbim të njohjes së pavarësisë së Shqipërisë në kufit që do t'i caktojnë fuqitë të mëdha. Kështu që çndrimi i Perëndrisë Osmane ishte i tillë, edhe këtë tregon edhe lufta e Hasanit Zapuashës e dëshmon atë, sepse ai mori njoftime që Perëndria Osmane më do të nuk ka më Shkodrën po e mbron për Shqipërinë dhe jo për Perëndrinë Osmane. Pavarësisht që akoma valën të flamuri Osman në kështjellën e Shkodrës, gjithsesi Hasani Zapuashë kishte madje njoftimin prej qeverisë së vet që do ta mbronte me çdo kusht për qëllimin për t'ia lënë Shqipërisë dhe jo që do t'i mbetej Perëndrisë Osmane. Por t'i kthem tani pyetjes që më bëri jo për sigurisht që pra për marrëveshjen e 17 shtatorit 1914. Sigurisht që Esat Pasha, domthonë marrëdhëniet e tij me serbët kanë qenë tërkohën të mira. Nuk ka asnjë dyshim për këtë mandje. Varrosën se e lanë morg. Uno? Jo, edhe varrosjen është akoma është madje në rrugë vetëm pak. Serbe, në Beograd një nga rrugët kryesore të Beogradit të mban emrin e Esat Pashtoptanit. Në listën e presidencës së Serbisë, po mendoj aktualisht të vetmit shqiptar që figurojnë që janë që heronjë të kombit serb është Esat Pashtoptani, Enver Hoxha dhe disa komunistë kosovarë që vranë tu Emin Duraku, Zenel Hajdini, Rami Sadiku, që gjatë luftës dytë botërore. Ta janë të më thënë që... Uno? Jo, kemi gjë, profesor, vazhdo. Por që... Jo, unë do të isha një sjarim, qëfar listë ishte kjo, ju lutam? Herojnë të Jugoslavë, diçka tillë, pra... Serbia ka trashëguar herojnë që ka shpallur Jugoslavijën. Aktualisht, konsiderohet hero kombëtar sërb. Kështu që këtu nuk ka asnjë dilemë. Ka një ndëryrje, profesor Marindini? Nuk është ndëryrje më tepër se sa vazhdimësie, kësa që po themi, sepse përmenda pak më përpara momentin e gjyqit të Avni Rustemit. Është e vërtet që përsa i përket akteve gjyqësore, pra pak në djenin time, unë nuk e di që ti kemi marë pra në arkivat. I kemi marë. Atër, unë nuk e di që ti u je referuar shumë. Po mua do m'intereson... Nuk janë referuar, po për të ardhur i kemi marrë nga Franca. Por mua m'intereson diçka tjetër... Pse nuk studiojnë këto akte të gjyqit? Tani për t'ju... Të panevojshme? Jo, të panevojshme. Nuk zbardhin të vërtetën e vrasjes? Jo, ajo është zbardhur. Unë jam i mendimit që përsa i përket rolit e Esat Pashës, dhe po ashtu aktit final për vrasjes e Esat Pashës nga Amin Rustemi, mendimi, opinioni ka qenë shumë i mbledhur, pra si të themi unifikuar, qysh në atë kohë kur jeton të Esati dhe vra Esati, ashtu mendoj edhe sot përsa i përket rolit Esatit gjithmonë si personaj historik i këti vëndi. Edhe negativ. Pra, unë gjithmonë nuk po them mirë keqë, po flasë në vlerësim historik që në atakon ne të bëjmë, kur them ne kam parasysh këtë që duhet bëdhë nga historiografia, që vlerësohet gjithmonë vjeri përsëris, kundrejt qëshës komtare, si ka qenë busula e ti. A ka ndo një vjerë, ka lënë, ka bërë diçka të mirë, Esat Pashtoptani? Ka qindra, për ta quar më falë dhe në fund, ka qindra mira letra që popull shqiptar, pra po i përmbledhë të gjithë fjallën popull, i dërgojnë gjykatës franceze ku kërkojnë lirimin e Avni Rustemit. Dhe, po ashtu fakti që një iri vret në mes të Parisit, pra në mes të një kryeqytetit madh europian, dhe më pas shpallet i pafajshëm, ne e dim përfundimin që në këtë gjyq u vërtetua, pra është shprehur qartë në gjyq, pra tradhtia dhe qëndrimi i tij antikombëtar, pra të këqijat që ky person i kishte prur vendi i tij, çka në opinionin e kohës u pranua dhe atje që mund të ndëshkohet edhe me vdekje. Pra akti vrasjes, sepse ne sot sigurisht vrasja ngjel në të gjitha kohët. Këtu pastaj hyjmë në kontekstin e kohës dhe shikojmë se si u prit kjo gjë.
Pra duhet thënë që u shoqërua me manifestimet më dha në Shqipëri ky akt. Që i siguroi Avnir Rustemit edhe atë rol. Pra, do ishte për ta mbyllur, do ishte mirë që përsa i përket historiografisë, aktet vitësore, dhe këto letrat, do isha shumë kurios të dija cilët janë vërtet personazhet e kohës që kanë dërguar telegrame në këtë kohë, të botoheshin në një vëllim të posaçëm sepse vinin në ndim. Gjendën e arkivin qendror, kanë ardhur nga Franca në vitin 81-82 dhe në 93 kemi sjell pjesën tjetër nga arkivi i Ministrisë së Jashtme franceze Kë d'Orsay. Zonja Anika përmendi bashkëshorten e tij, por jam kurioze të di ndonjë histori roz, sepse aq i pasur sa ishte, përfiton edhe shumë histori të tjera jashtë makinës. Po, një histori roz. Jo, kam dëshirë të hy sepse normalisht edhe duhet ka interesante historike, me gjithë të background. Fjalë, dëgjoj, bëni fjalë kishte, po fakti që ka krijuar një parfum është një domethënie e madhe, por nuk është i vetmi, Beti, nuk është i vetmi që ka histori roz në atë plejadën e burra. Ka një simbioz. Do të ndalemi pak tek këto histori. Ka një simbioz shumë interesante midis ti edhe një politikani pak të më vonshëm që është Benito Mussolini. Që të dy vriten dhe bien në krahët e grave të tyre jo të deklaruara, le të themi. Bashkëpunëtoreve. Bashkëpunëtoreve. Mussolini e rastin me Clareta Petacin, kurse Esat Pasha nuk e kujtoi emrin. Një balerin thon, po nuk ka shumë. Një balerin thon. Vetëm pak. Po patjetër. Shikon, desha të sqaroj këtë punën pse gjyqi gjykata liroi Avnir Rustemin. Nuk ishin arsye sigurisht letrat të shumta që dërguan nga Shqipëria, ja. Sepse tash më dihej që... Po një qëndrim tregonte, një element vlerësues ka qenë, pak në që e njojmë nga... Nuk ishte, nuk pëmdoj sepse di kur një qeveri dhe ma angazhot në vrasin e një politikani, normal që do të gjenden shumë njës që do të qojnë letra dhe do të akuzojnë për trathi. Në këtë rast dihet që vendimi ishte marrë në qeverinë e Suleiman Delvinës për të vrarë e sa të pash të ptani. Por arsyeja pse francezët e bëjnë këtë, e lirojnë Avnir Rustemin edhe nuk merren më me sa të pashën edhe pse e kishin mikë dhe kishin dekoruar alat e tjetër, ishte sepse në organizimin e tij politik, Esat Pasha ishte një, nuk ekziston të dyshi, treshi, katërshi, peshi, nuk ekziston, dhe më thonë të gjithë të tjerët, dhe më nuk ishte një forcë politike ku do të kishte një trashëgimtar. A i ishte shumë lartë të tjerëve dhe kishte të tjerët ishin vetëm shërbetorë. Dhe më thonë, edhe vrasja ti faktikisht shkatroj gjithë forcën politike, gjithë argat të ti më pas do t'i shrydzoj. Po, do të shtoj diçka edhe profesor Qesari. Që Franca nuk ishte më, dhe më thonë, nuk ishte të kushtëm shtetej, dhe më thonë këtë përkratë, të dënon të Avnir Rustemin dhe të përkratë të dytin në forcën e ti politika, apo të tretin nuk ishte. Me i kjesht problemi të dënon të një person që vrau në mes Parisit, nuk pa gjyrime politike fare. Vrasja dënoj si atëherë dhe sot në Francë. Po, atëherë kemi vetëm një minutë përpara se të shkojmë në publicitet. Nuk mund të pretendojmë që gjykata ishte aq e pavarur, të paktën jo në atë kohë. Nëse tani mund të kemi ndonjë gjykatë pavarur franceze, por në atë kohë nuk mund të pretendojmë që të mos ishte një gjykatë politike që ku qeveria franceze dëshironte që të kishte ndikim të përmirësonte marrëdhëniet me këtë qeverinë e cila ishte aktualisht në fuqi në atë kohë pas Kongresit të Lushnjës. Po, profesor Qesari, duhem pasur parasysh në opinionin tim disa çështje rrethanore të asaj epoke. Ke një minutë kohë, se në një minutë kohë dhe nuk do zgjatem shumë. Në radhë të parë, Franca ishte përgjatë luftës së parë botërore aleate e Serbisë. Ushtria serbe që zbret në Shqipëri bashkë me mbretin duke tërhequr me një kal, shpëtohen, evakuohen dhe çohen në Korfuz nga marina franceze dhe ajo italiane. Po Franca në Selanik, ku ishte gjatë luftës së parë botërore L'Armée d'Orient, pra ushtria franceze e lindjes, e strehon aty Esat Pashtoptanin. Por, duhet dalluar disa konture dhe brënda vetë faktorit francezi, cilin nuk është i unifikuar. Që do të thotë, një fuqi kanë civilët,
dhe një fuqi kanë ushtarakët. Edhe gjatë gjyqit të Avni Rustemit në Paris e dim shumë mirë që ushtarakët mbajtën një qëndrim jashtëzakonisht të egër ndaj figurës, ndaj aktit të Avni Rustemit. Diçka e cila ka të bëjë me dinamizmat brenda vetë botës politike franceze. Mbas luftës së parë botërore, ushtarakët në Francë. Profesor Edoni mund të mbash edhe një orë leksion. Ushtarakët në Francë prapsohen kundrejt faktorit politik. Dhe në dijen time, nuk e kam të kontrolluar, por në dijen time monografike, pra jo të burimit të parë, por monografike, Avni Rustemi lirohet më tepër nga ky gjyq, edhe për vetë faktin se lahen në një farmasë duart nga një çështje e cila konsiderohet e huaj për juridiksionin francez dhe e huaj për territorin francez. Mirë, duke justifikuar shpesh dhe jo me një krim pasioni në kuptimin e dashurisë, por me një krim pasioni në kuptimin e sentimentit nacional, e sentimentit atëtar. Mirë, thën këtë dua ta mbyll me atë që shkruan shkrimtari austriak Friedrich Valli pikërisht për vrasjen e Esat Pasha Toptanit. Esat Pasha ishte, thot, duke përgatitur terrenin për t'u vëllazëruar me Jugosllavinë, derisa në një ditë qershori të vitit 1920, ju mor jeta plot stil. U qëllua për vdekje në Paris nga një patriot shqiptar, do t'kishte qënë tepër absurde nëse Esat Pasha do t'kishte pasur një vdekje naturale. Publicitet dhe kthehemi pas pak për t'folur për një tjetër figurë kontroverse, për Xhafer Devan.
Nisma për rekonstruksionin e një vile të bukur në Mitrovicë këtë fillim vit do të shkaktonte një debat të gjerë në mediet shqiptare mes historianëve, politikanëve dhe përdoruesve të rrjeteve sociale. Ishte vila e familjes së Xhafer Devës. Polemikat e forta treguan për problematikat dhe rebuset që duhet të zgjidh historiografia shqiptare. Në negjithën e antikomunizmit mbrohet fashizmi dhe në negjithën e ndërtimit të shtetit mbrohen krimet makabër të komunizmit. A ishte Xhafer Deva një antikomunist apo nazist? Publiku ngjan se u përfshi në debate të forta. Është historia e shqiptarëve në trojet e tyre, në Shqipëri, në Kosovë, në Maqedoni, në Preshev dhe në Mal të Zi, përballë historisë të Shqipërisë londineze. Xhafer Deva ishte kundër Serbisë, argumentonte një pjesë, ndaj edhe flirtoi me nazizmin. Ndërkohë, për pjesën tjetër, ai është bashkëpunëtor i nazistëve dhe faqja më e zeze e Shqipërisë për luftën e dytë botërore në vijim. Kur ai ishte në postin e ministrit të brendshëm në Shqipëri, teksa Kosova dhe Shqipëria ishin të bashkuara më 44-ën, në Tiranë ndodh një masakër. Është masakra e datës 4 shkurt. Nuk ka një numër të saktë të shqiptarëve të ekzekutuar. Proces verbale të kohës, sa i publikimeve të bëra nga studiuesit, plasin për 14 të ekzekutuar, ndërkohë që historiografia komuniste flet për mbi 80 të rinj të ekzekutuar. Kjo është një nga pikat e forta të debatit për drejtësinë e figurës së Devës. Ndërkohë, drejtëhijet shtohen sa i përket themelimit të divizionit Skënderbeg. Bashkëpunëtori nazistëve, Deva merr nismën për të themeluar këtë divizion. Por paradoksalisht, pikërisht me ndihmën e politikës së kohës, Shqipëria është tradhitur krah vendeve që kanë shpëtuar hebrejt nga krimi makabër nazist, duke mos lejuar dërgimin e tyre për në kampet e përqendrimit. Edhe këtu, debati ka qenë i fortë nëse Deva ishte një nazist i bindur apo një pragmatist i kohës. Xhafer Deva ishte politikan shqiptar në periudhën e luftës së dytë botërore. Ai u lind në Mitrovicë në 1904, një familje të pasur, dhe shkollimin e tij e kreu në Greqi, Turqi dhe Austri. Deva ishte i njohur për veprimtarinë e tij nacionaliste dhe ishte antikomunist i bindur. Xhafer Deva udhëhoqi lidhjen e dytë të Prizrenit dhe drejtoi rezistencën kundër futjes në Kosovë të trupave partizane jugoslave. Në vitin 44, Deva u emërua ministri i punëve të brendshme në qeverinë e Shqipërisë, e cila u formua me mbështetjen e Gjermanisë naziste. Në 56-ën, ai emigroi në SBA, ku jetoi deri në ditët e fundit të jetës së tij. Në Shqipëri ka disa figura historike që nga një pjesë shihen vetëm si kriminal, e nga pjesa tjetër vetëm si heronj. A ka një të mesme për këto figura me kaq drejtie? Ishte kjo një biografi e shkurtër e Xhafer Devës, por përpara se të flasim me të ftuarit në studio, do doja të lidhesha sërish me profesor Nezhmedin Spahiun, sepse pikërisht debati për Xhafer Devën nisi nga Kosova vetëm disa muaj më parë. Zoti Spahiu, para disa muajsh në Kosovë, qeveria Albin Kurtit ndërmori restaurimin e godinës ku kishte jetuar Xhafer Deva dhe familja e tij. Por në fakt këto punime restauruese çelën një debat shumë të madh nisur nga një Twitter i ambasadorit gjerman në Prishtinë, i cili shkroi: "Kjo është kultura e kujtesës në mënyrë të gabuar. Shumë i shqetësuar për planet e restaurimit të shtëpisë së Xhafer Devës, një bashkëpunëtor, protagonist i njohur nazist i SS-ve famkeq Skënderbeg Division. Nuk ka, thot ai, zbardhje të historisë. Mos e shtrëmbroni të vërtetën në lidhje me Holokaustin ose krimet e luftës të kryera nga nazistët dhe bashkëpunëtorët vendas." Pra, shumë e çuditshme, një ironi fati që pikërisht një gjerman të akuzoi për bashkëpunëtor të nazizmit edhe të divizionit famkeq SS Xhafer Devën, një figurë shqiptare. Jo, nuk është as pak, po mendoj, e çuditshme. Kjo vjen për faktin që në fakt nuk nisi nga ambasadori gjerman, nisi nga diplomacia serbe, e cila bëri një fushat shumë të dendur në mediat serbe, për faktin se UNDP dhe Bashkimi Evropian po ndihmon të restaurimin e shtëpisë së Xhafer Devës dhe bombardoi të gjithë institucionet ndërkombëtare me letra dërguar, përfshi edhe ambasadorët. Një katër ambasador më thirrën telefon në atë kohë para se të reagonte ambasadori gjerman për të pyetur se çfarë është kjo, çfarë kanë marrë këto dokumenta, dhe unë u thashë që kanë
gënjeshtras, sajnime të propagandës sërbe dhe asgjë më tepër. Por në këtë vazhdim as ambasadori gjerman, domethënë sigurisht avaj duhet këtë marrë to ndërri ledhe, edhe pse ai nuk më ka kontaktuar para se të bënte publik këtë qëndrimin e tij. Po kur Veton Soroj bëri një publikim kundër Gjafardeves, natyrisht Veton Soroj është pasarësi i një familje komuniste, baba i tij ishte partizan, dhe këtu në Kosovë janë të rallë, sepse në Kosovë në gjithsej komunist gjatë luftës dytë botërore nuk ishin më tepër se 20. Në vitin 1945 në fakt ishin vetëm 20 komunist, jo më shumë. Të gjithë pjesët tjetër të akon të radhëve nacionaliste. Dhe ambasadori Gjermani detyrua të reagonte për shkakun që e paqen nga të dy anët, me qenë se nga pala tjetër nuk ishte reagim, nga të dy anët, dhe më thënë, sërbet akuzonin, në anën tjetër edhe në Prishtinë kishte njerëz që akuzonin, po i shkonin konform asaj çfarë thonin sërbet për Gjafardeven, ajo detyrua që të deklarohet për atë çfarë edhe çfarë ka shkruar. Natyrisht njohjet e tij nuk është një asnjë historian, as edhe një politolog, dhe njohjet e tij për historinë janë të limituara. Ai tha ato çfarë është thënë nga propaganda serbe. Por mirë, pra ishte një polemik jo arkitekturore, por politike dhe historike. Konkretisht çfarë mëkatesh ka Gjafardeva apo pse sulmohet kaq shumë? Jo, natyrisht sulmohet sepse konsiderohet armiku më i madh i komunizmit. Kur kam qenë në shkollë të mesme, aty në orën në lëndën që quhej mbrojtja dhe siguria, neve na prezantonin figurën e Gjafardeves si armiku më i madh i Jugosllavisë, dhe ky ishte domethënë çik krimin e lufte, dhe mirë, po në njërit ka ndodhur edhe në Shqipëri me historiografinë komuniste, i përmendet masakra e 14 shkurtit, 84 të vrarë. Në bamendjen popullore, natyrisht Gjafardeva gjithmonë ka qenë një figurë ultra pozitive, do të thosha. Ma dje tani në këtë tubimin që do mbajmë me 25 maj në Prishtinë, Institutën e Historisë, me rastin e një akademi për kytimore në ora 12, me 25 maj, dhe më pas 4 javësh. Po, e kuptoj, po. Do të akademi për kytimore për 44 vjetorin e vdekjes e ti, kanë paralajmëruar ardhjen e ti një delegacion për 50 vetave nga Sanxhaku i Novi Pazarit në ndërim të Gjafardeves për periudhën kur Novi Pazarin, dhe më thonë, bënd të pjesë në kufit në brenda Shqipërisë. Gabimi më i madhë politik i Gjafardeves ishte ajo qëfar potencion në Kolbib Mirakaj, ministri para rëndës i ti, që në kohën kura ju bë ministri brendshëm lirojnë nga burqet në bitë 2000 të burgosur për faktin se Gjafardeve ishte antifashist dhe anti-italian, dhe duke konsideruar të burgosur gjatë kohës kur ishte ushtria italiane si patriot, i lirojnë nga burqet dhe eksisoj umbushet në radhët e partizanve nga ishte burgosur. Kjo ishte një gabim i ti fatal dhe i që bërënte nga mos njohja e Shqipëris e konditave shëshore në Shqipërin e vjetër. Po, zotë Ispajil, se duan të ndërhyjnë pak edhe tëftuarit në studio. Po, Qesari. Më pyete në qëpë se ishte nacionalist, kolaboracionist, njëri që i kështë duart e Lara me Gjak, apo një nacionalist që bashkëpunoj me nazistët për të shpëtuar kufit teritoret shqiptare, edhe për t'i bashkuar ato. Se duhet shofim një kontradikt me shtyre? Atën, mund t'jesh atë detarë shumë i madhë dhe t'jesh në tjetën ko një nazist shumë i madhë. Atër le ta themi. Mund t'jesh atë detarë shumë i madhë dhe të mendosh që kombi jotë vlenë qëfar do loj sakrificet të gjotë gjdo kuj tjetër që nuk është pjesë e kombi tëndë, dhe kjo në sytët të tuve të bë një patriot të madhë, por në sytë e një Gjermani, i cili është përfejsues zyrtar i shtetit të vetë, i një shteti i cili që nga vidi 1925, është ndërtuar mbi denazifikimin, që do të thotë qëfar do lloj akti politik që të njëson me nazizmin, pra edhe bashkëpunimi mes një qeverie
e cila mbase në titullin e vet nuk quhet naziste, por është një qeveri e cila është kukull në dorën e nazizve, siç ka qenë qeveria e Recep Mitrovicës, në të cilën Xhafer Deva ka qenë ministër i punëve të brendshme, ka dikush nga ata që kanë thënë ka qenë de facto kryeministri. Atëre, normalisht, çfarë shohim këtu të jashtëzakonshme? Nuk besoj se një ambasador gjerman ka nevojë për ndërhyrjet e një propagande të Beogradit apo të Sorosit qoftë. E futa kot këtë të dytën për ta bashkuar me një tendencë të përgjithshme. Nga ndërhyrje sorosiste. Ashtu, për të kuptuar, që në sy të tyre, në qoftë se duhet shfrytëzuar një fond i Bashkimit Evropian, ku Gjermania është vend antar dhe Gjermania është vend themelues, për të restauruar një objekt kulture, ky objekt kulture i cili mund të ketë shumë vlera, nuk mund të identifikohet publikisht me emrin e dikujt i cili për fakt të keq në Kosovë ka një në Kosovë, në Mitrovicë, jo do kudo, por ka një perceptim tjetër. Debati ishte shumë i nisur gabim, sepse para ishte bërja publike ati granti, ishte sikur për ta zhba atë ndim nga institucion në nërgëmtare, sepse nuk ishte, nuk është shpia Xhafer Devës, është shpia Devajve. Jo, ajo zyrtarisht, se këtë ma kanë sqaruar nga Kosova, ajo zyrtarisht quhet shpia Xhafer Devës. Dhe në Mitrovicë, Xhafer Devës, jo, s'ka jetuar asit, dhe Xhafer Deva në Mitrovicë ka emër rrugë. Dakord, dakord. Fjesë Gjermanët nuk të pranojnë që këtë rrugë pas të shtrosh me emër. Ajo është një shpi, e cila, se ata mund kishin restauru qëfar do, pa e ka vlerë arkitektonike. Nuk e ka krasush me në Mitrovicë. Po jo me Xhaferin. Nëse ne do i hymë, të bajnë biografin e gjitha tyre që jetojnë në si cilën ndërtes, të gjitha ndërtesat e bosë do shambeshin, sepse pa dëshim që një njeri negativ, ose një që... Po së vetëm kjo në fakt, se nuk i tha. Po ishte gabim ajo, mënyra se si u bë publike, dhe besoj se u bë si për ta zhbër atë grant. Hajder, i ka dorëzuar hebrejnë Xhafer Devat në duart e gjermanëve? Vetëm një ndërhyrje... Sepse edhe kjo e kompromenton shumë pozicionin e tij historik. Pa një ndërhyrje vogël, sepse nuk doli qartë as kur u diskutua para rreth 2 muajsh, po edhe tani. Nuk bëhet fjala vetëm për restaurim, këtu bëhet fjala restaurim plus shëndrimin e shtëpisë në një muzeum për Xhafer Devën. Pra, nuk ishte çështja vetëm se muret janë mure, si kurse e the pak më përpara, nuk po t'i hymë kësa historie, pra, dhe nuk e identifikojnë. Por, shëndrimi në një muzeu... Jo, në deklaratë zyrtare, ambasada Gjermane në Kosovë unis vetëm e atë, imagino sa do skandalizoj, si kur kjo të kthej edhe muze. Sepse edhe qeveria kosovare, pra, nuk e bëri transparente plotësisht në fillim. Dhe duhet thënë që s'pa një deklarata një ambasadori, si që ishte e Gjerman në këtë rast, nuk duhet lezuar si një qëndrimi ti personal, po si një qëndrimi shtetit Gjerman. Pra këtu besoj se bijem dhe akord të gjithë. Ajo që ndodhë sot, është shumë që ne e shikojmë shumë shpesh antikomunizmin si një mjetë për të justifikuar shumë gabime politike që kanë ndodhur gjatë kësaj periudhe. Dhe këtu kanë parasysh dhe bashkëpunimin, qoftë me fashizmin, qoftë me nazizmin. Sidomos në periudhën e 14-15 mujore të pushtimi Gjerman, ku tashmër ka kaluar mbi gjysmë luftës, po ashtu për çdo sy të zgjuar duke se si po shkonte pra lufta në kuptimin e tërheqjes që Gjermania kishte nga të gjitha frontet, pra praktikisht ishte e mundur që të bëj, gjithmonë vlerësuar në retrospektivë, por dhe dokumentet e kohës e thonë, përsa i përket, që ishte e mundur të bëj një politikë më realiste përsa i përket fundit që do të përsa mirë përgjithuar. Ju i njini mirë dokumentet, ka ndo një dokument që provonë që Xhafer Deva ka dorëzuar e brejnë tek nazistët? Në gjetje tona, në arkivin shqiptar, nuk përshkojnë arkivat asë gjermane, asë italiane, në ato të Shqiptiris, është një dokument shumë interesant i kampit të Prishtinës, ku komanda gjermane, dhe këtu është në gjermanisht, si po thua, i drejtohet divizionit SS Skanderbeg të Xhafer Devës. Dhe në këtë shkres zyrtare, bashkan gjitur një list të burgosurish, apo të internuarish në kampin e Prishtinës, të cilët do të shohen në Bergen-Belsen, i thot që e urdhron që të shoqëroj vagonat. Vagonat e trenit nga Prishtina për në ku do t'i qonin. Lista është me 781
persona që janë të kampit. Nga të gjithë këta figurojnë, të shi më kujtesa dhe mund të më ngatroj, po nuk janë shumë, Judën, vetëm kaq të shkruajtur, janë vetëm 71 ose 51 persona. Të tjerët janë sërb, janë komunist, janë, i kanë të specifikuar, si janë me emër mbi emër të shënuar. Si është raport dy komponente? Jo, janë 700 e sa, kur ta janë 51 vetën, Judën. Po nuk janë, një sekond të mbaroj dhe këtë, nuk janë të Kosovës, as të, po themi, nga Shkupi, këte nga Macedonia. Janë të ardhur nga komuniteti Izraelit i Sërbisë. Dhe për këtë ka studim Milovan Pizarro, historian italian, i cili ka nga arkivat sërbe. Çfarë ka ndodhur me ta? Kush kaloi kufirin Sërbi-Shqipëri, dhe më thënë aty në Mitrovic, shpëtuan këtej. Nga ande kanë ardhur shumica erdhe në Shqipëri këtej, i përsoli Hysen Prishtina, prefekti i Prishtinës dhe Preng Uli, sekretari ti, dhe kjo është gjitha e dokumentuar. Tashi në një ras sporadik, nuk di të them, po unë thash vetëm me dokumentacion është vetëm kaq. Ndërsa të kthehem te shtëpia e tij, shtëpia është e Ibrahim Devës, është një shtëpi që ka vlera arkitekturore, është fabrika e pare e drurit të përpunimit, do thotë është një histori e qytetit të Mitrovicës, një qytet shqiptar, temi të vërtetën, dhe në të gjithë këtë perceptimi i popullatës atje, Zoti Spaju e tha, është jashtëzakonisht pozitiv dhe thash është në atë elementin e parë. Ata kishin dekad... Perceptimi popullatës shqiptare. Shqiptare gjithmonë janë duke. Se ka edhe një anë tjetër Mitrovicës. Po, edhe një vakdish në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duhet të themi që Mitrovicës sot nga në veri nga sërbët e Bosnjës. Nuk janë ishte dhe profesore atje. Jo, kjo ka të bëjmë atë me faktin që përqendrohemi të një pjesë e jetës së tij. Pra që shkon tek një vit e pak dhe nuk përqendrohemi tek këtë pjesë a jetës së tij. Në një farë mënyre, përpara se ne t'japim verdiktin e historianit, ja kanë dhënë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe është interesant fakti. Edhe Gjermania. Është interesant fakti se ndërhyrja nuk ishte nga sepse Izraeli ka një ambasadë në Kosovë, besoj nuk ishte nga e izraelitët, po nga gjermanët. Dhe gjermanët janë politikisht korrekt të ndërhyjnë. Çështja është se ai ishte një shqiptar amerikan, i cili e mori atë gjykimin nga autoritetet amerikane që në atë kohë, dhe unë besoj se ata e kanë kuptuar rolin episodik, jo aq qendror, dhe jo aqë le themi, sepse nuk ke në Shqipëri, nuk ishte as fashist ideologjik, as nazist ideologjik. Ishte një parti fashiste, kishte. As nazist ideologjik. Pra, të atashuar këtyre... Po, kryetari partisë fashiste, më falë, kryetari partisë fashiste, që është gjatë periudës italianet, pushtimit italian, ka qenë ai personazh që në kone fanolit ka bërë bisedime me ambasadorin sovjetik në Romë për të lidhë mardhën e diplomatike. Tani edhe Gjafer Deva ishte i qartë që gaboj politikisht. Edhe qeveria Mussolini do të lidhë i pashme me shoqërinë. Jo, jo, si ka lëvizur, të e kam fjallë. Një vetë sakrifikim. Êshtë shumë e vështirë. Por, kur gjykojmë, duhet gjykojmë në shumë aspektet. Dhe në aspektin e kostove të jetës njërzore, pushtimi Gjerman kishte kosto njërzore në atë zonë shumë matë vogla se sa qlirimi sërbë. Pra qlirimi vjen me shfarosje, me masakra. Tani, duhet jemi në lkuren e njërzve të cilët u vritën të mi, digjen, përcëlohen dhe janë djegë edhe me heret, që të bëjmë këtë gjykim. Dhe pastaj e shohin shpëtimin tek pikërisht duke mbledhur tek lëkura. Më fal, Marin Glem, vetëm diçka. Por shifrat janë të qarta. Pikërisht duke mbetur janë shpëtuar, jo vetëm se këtu është problemi. Ne shohim vetëm hebrejt, jo. Janë shpëtuar shqiptar gjatë kësaj periudhe më shumë se sa pas tashtëshujtëri qlirin. Pikërisht për të vënë në lëkurën e asaj kohe, ose të njerëzve të asaj kohe, duhet të shohim... Nga një pushtet politik, ta zonë në rastin konkret, ja, po është dukim fare sovranitetin shqiptar, shkalla vrasjeve të krya nga Gjermant është shumë ma vogël se sa shkalla vrasjeve të krya nga pushteti politik, se jashtë të shqyrit është rrus. Ka një problem, në qofë se ne do të gjykojmë nivelin apo jo të masakrave
me numra dhe shifrat ftohta, nuk besoj se do t'i bënim në nder të madh për kujtimin historik. Për t'u vënë tek njerëzit asaj kohë. Njeriu është masa, a? Jo, njeriu nuk është gjithmonë masa, nuk është e vërtetë. Po njeriu, absolutisht. Por nga ana tjetër, duhet të kuptojmë edhe diçka. Amerikanët pan nivelin e ti të fashizmit apo të nazizmit dhe në një farmase në Thonjza e falen sepse s'kishtë të bërej shumë. E di shumë mirë, bas luftës së dytë botërore, Amerikanët ja, dhe Britanikët dhe perëndimorët janë të gatshëm të bashkëpunojnë dhe me djalin po, vetëm në funksion antikomunist. Kjo është akuzë për Amerikanët, e kujdes. Ata e marrin për kompliment. Amerikanët bas luftës së dytë botërore në Greqi fusin në radhët e ushtrisë nacionaliste se, greke për kundrejt e amit, pra për kundrejt komunizve grek, të gjithë elementet bashkëpunëtor me nazismin. I rekrutojnë. Të njëjtë gjë, kundra komunizmit, profesor Kasmi, në thelb nuk bëri asgjë tjetër, vazhdoi siç u shërbeu gjermanëve, u shërbeu edhe amerikanëve. E kini dosjen të plotë të publikuar vetë. Ju përmendët masakrën e 14 shkurtit, zonja Nika, e katër shkurtit. Zonja Nika e mban mend shumë mirë, para 15 vjetësh kam ardhur në arkiv dhe fal jush kam rrëmuar të gjitha dokumentet për viktimat e ati 4 shkurti nuk dhe janë nuk rezultoni më shumë se 17 viktima nga evidenca shumë të qarta edhe nga spitali në pak të në të kam të studuar vetë një dokumente arkivore se bën fare më pak tragjike, çështja është pse ndodhi edhe duhet i kthehemi rolit përsëri, të ndajmë personin, të ndajmë kontributin e tij sigurisht, pra atë që ai respektohet dhe sot në Kosovë dhe bie dakord me atë që u tha që sigurisht që aty ka një ruajtje bilanc jetë një shqiptar se kështu me radh, por kthehemi përsëri te institucioni. Çfarë përfaqësonte Xhafer Deva si institucion, si ministri i brendshëm? Do ta thua shumë shkurt sepse duhet ta mbyllim. Atëherë shumë shkurt është kjo gjë që ne këtu flasim për çështje vlerash. Tani është vlerë të ishe antifashist apo bashkëpunëtor me fashizmin, nazizmin në këtë kohë. Pra e para njërë është çështje parimore që në fillim. Po t'i kthehemi përsëri rolit të Xhafer Devës, është personi i parë i besuar i takuar ka hershëm nga Gestapo Gjermane, si pas tyre, përsa i përket rolit që a i luante qoftë në Mitrovic fillimisht, dhe po ashtu gjatë pushtimit, absolutisht personi me fuqishëm brenda qeverisë Mitrovica, madje jo vetëm Rexhep Mitrovicën që nuk e pyeste, por dhe me Difrashin kishin divergjenca dhe probleme shumë. Edhe një gjë të vogël, më falni, cili bas kapitullimit Italisë në vitin në shtator të vitit 1923, cili është kryeministri i Italisë që vendoset me favor të angloamerikanëve? Generali Pietro Badoglio, një fashist i orës së parë, masakruesi i popullatave në Etiopi, ai që ka shpikur luftën me gaz dhe me mjetet të tjera biologjike, dhe pikërisht kjo për thënë që edhe amerikanët, kur gjykojnë, gjykojnë në bazë të një real politike të caktuar. Do të interesojë Madoja jo çe politika. Zoti Spaj edhe dy fjalë të fundit nga ju nga Prishtina. Vetëm dua të them këtë që sa i përket asaj jo çdo bashkëpunim me gjermanët e me fashizëm do të quhet negativ në kontekstin botëror. Shikoni sot Ukrainën e sotme që drejtohet nga një president që fut, por në 19 qytetet kryesore të jemi të kujdesur me termat. Hebre, në 19 qytetet kryesore të Ukrainës është përmendorja në sheshe qëndrore, është përmendorja e Stefan Banderës. Kush ishte Stefan Bandera? Ishte Rexhep Mitrovica i Ukrainës. Në kohën kër Ukraina u shpallë pavarë nga Bashkimi Sovjetik, në pushtimin gjerman, Bandera ishte kryeministri i saj, madje edhe sot ai konsiderohet heroi kryesor kombëtar i Ukrainës. Që dhe Putini po sulmon pikërisht, domethënë arsyetimi i Putinit është se po liron Ukrainën nga nazizmi. Mos më ndërprisni, ju lutem se tani ju të dëgjoj. Profesor, sepse duhet ta mbyllim sa më shkurt. Ja, tani po përfundoj. Sa i përket rolit, domethënë Xhafer Deva ka një kontribut shumë të madh për shpëtimin e hebrejve, dhe këtë shteti shqiptar duhet t'ja njohë,
domthon pikërisht për ato që shteti shqiptar përmendet edhe në memorialin në Tel Aviv, atje në Jeruzalem. Sepse për dallim prej vendeve tjera në pushtimin gjerman që hebrejt strehoshin në shtëpia në përgjëra, këtu i strehon të qeveria. E dyta, edhe në kohën kur, gjatë kohës e pushtimit italian, kur një pjesa Kosovës, shumica Kosovës ishte bashkuar Shqipëris, por Mitrovica, Vushtria, Novi Pazari, pëmdoj edhe Podrijava kishë ngelur me Serbinë, dhe kur u bë përndjekja hebrejnve, Gjafer Deva kontribuoi që shumë hebrejnë të kalonin kufirin në domthonë me Shqiprinë, po në kufin në Shqiprinë nuk ishte kuptim kuksin, por të dilnin në Skënderaj e tutje dhe të shpëtonin, madje edhe hebrejnë që iknin nga Serbia dhe nga Bulgaria, është një kontribut shumë ma. Kërsa e përket i ti në këtë drejtim, sa e përket masakrit të katër shkurtit, deri vonë në Kosovë, sidomos në rajonin e Mitrovicës, ka pasur, kanë qenë të gjallë njerëzit që kanë marrë pjesë në që kanë qenë eroje natën e katër shkurt në regjimentin Kosova. Dhe ata kanë dëshmuar që nuk ka pasur asnjë, nuk ka pasur vrasjet nga ona e regjimentit Kosova. Vrasjet kanë ndodhur nga terroristët komunist të kohës, edhe ato kanë qenë 8 viktima që janë gjetur rrugëve të Tiranës, që janë dërguar në spitalin e Tiranës. Profesor, duhet ta mbyllim, jemi jashtë do limiti kohor. Do t'i mbetet një debati tjetër, sepse figurat të tjela natyrishën nuk mund të konsumohen brënda një arku kaq të shkurë tërkohor. Ju falenderoj shumë që ishit në lidhë të drejt për drejt me ne nga Prishtina. Do të mirë. Faleminderit. Do të falenderoj nderuar të shikuesve dhe të ftuarit e mbrëmjes së sotme në studio, profesoresh Nevila Nikën, faleminderit, profesor Marenglen Kasmin, zotin Ardian Muhaj dhe profesor Edon Qezarin. Faleminderit që ishit me ne për të na hedhur më shumë dritë për këto dy figura kontroverse të historisë shqiptare. Do të kthehemi sërish të martën që vjen në 20:45. Mirupafshim.
Debat fort për drejtësi të disa prej figurave më të rëndësishme në Republikën e Shqipërisë. Kemi historinë e Shqipërisë dhe historinë e shqiptarëve. Në fund shekullit 19, fillim shekullit 20, një figurë tetë e rëndësishme është ajo e Esat Pashës. Si faktorizohet në arealin ballkanik dhe në politikën shqiptare figura e Esat Pashës? Atëherë Esat Pasha ishte pinjolli i një familje shumë të rëndësishme në Shqipërinë e Mesme, familjes Toptani. Por sigurisht që karriera e tij politike fillon në periudhën e fundit të shekullit 19 kur emërohet komandant i përgjithshëm i xhandarmerisë në vilajetin e Aninës dhe në këtë periudhë sigurisht Esat Pasha Toptani shpërfaqet si një personalitet shumë i rëndësishëm në luftën turko-greke të vitit 1897. Në këtë periudhë, pra në këtë luftë Esat Pasha së bashku me vllain e tij Ganibej Toptani do të angazhohen duke mobilizuar një numër të madh shqiptarësh nga Shqipëria e Mesme dhe Shqipëria e Jugut në këtë luftë dhe sigurisht që Esat Pasha Toptani së bashku me shqiptarët arrin që të shkojnë deri në 40 kilometra në afërsitë të Athinës. Por për shkak të presionit që Britania e Madhe ushtroi mbi Abdulhamitin e dytë dhe perandorinë osmane, kjo e fundit u tërhoq pra nga pushtimi i Greqisë i territoreve greke dhe Esat Pasha rikthehet përsëri në detyrën e komandantit përgjithshëm të xhandarmerisë, por tashmë si një general. Në këtë periudhë, në fillim të shekullit 20, kur mbas revolucionit zhën turk, Esat Pasha Toptani do të zgjidhet 2 herë deputet e Parlamentit Osman dhe nga materialet që edhe unë vetë kam botuar, por që ekzistojnë nëpër arkiva, ai do të luajë një rol shumë pozitiv në të periudhë në lëvizjen kombëtare në vitin 1910-1912. Ka një fjalim brillant Esat Pasha Toptani në Parlamentin Osman të vitin 1911, ndërsa në vitin 1912 ai do të jetë një nga protagonistët kryesor në kuvendin e Taksimit, pra janar të 12-s, ku elita politike dhe patriotike shqiptare në Stamboll do të marrin masa për të organizuar një kryengritje të përgjithshme në gjithë territorin e Shqipërisë, pra në gjithë vilajetet shqiptare. Sigurisht që në këtë periudhë Esat Pasha Toptani do të jetë organizatori kryesor i kryengritjes së Shqipërisë në Shqipërisë mesme, por nga ana tjetër së bashku me kushërinë e tij, Abdi Bej Toptani, Masar Toptanin dhe Rafik Bej Toptani do të organizoj disa çete të armatosura në Shqipërinë e mesme dhe do të përpiqet që këto çeta të shtri edhe në Shqipërinë e Jugut, sepse në këtë periudhë për shkak të interferencës së Greqisë në Shqipërinë e Jugut kemi një qetësi relative, pra Greqia interferonte, këmbullte që Shqipërinë e Jugut mos kishin një kryengritje të përgjithshme, por vetëm nga shkumbini e sipër. Fitus i luftës parë botërore e radhit vetën krahun e Antantës, por në krahun tjetër e akuzojnë shpeshherë si filoserb, më marrveshje me serbët, është varrosur në varrezat serbe në Paris, si ishin këto akuza? Atëherë, do të kemi parasysh që Esat Pasha Toptani ka qenë një nga armiqtë kryesorë të serbo-valezezëve. Kjo vihet rreth luftën e Shkodrës, tetor 12 prill 13, kur Esat Pasha do të mobilizoj një numër të madh shqiptarësh nga Shqipëria Mesme dhe Veriut kundra agresionit serbo-valezis në Shkodër. Esat Pasha Toptani sigurisht është përfaqësuesi më tipik i real politikës Shqipëri dhe është përpjekur që në kushtet e mungesës së një shteti shqiptar, për interesat kombëtare, po edhe personale, shpesh herë të hymë bisedime si çdo politikan i kohës me kryeministrat e shteteve të ndryshme. Sigurisht që Esat Pasha Toptani akuzohet gjoje se kur ka bërë një marrëveshje me Pashiçin 15-ën, por kjo marrëveshje është nul, nuk ekziston në arkivet e Beogradit. Nga kërkimet që kolegët mi kanë zhvilluar në Beograd, por edhe nga arkivat e tjera analoge, siç është arkivi italian, britanik e tjerë, nuk rezulton që kjo marrëveshje me Pashiçin tjetë pra të ekzistojë e shkruar. Ndoshta i mund këtë bërë një marrëveshje gentlemanësh me gojë, siç kanë bërë shumë politikanë shqiptar, por ajo nuk ekziston e shkruar. Për shembull, lidhur me këtë marrëveshje, Esat Pasha Toptani kam gjetur dokumentacion të huaj që i deklaron Pashiçit që ne mund bëjmë një marrëveshje bashkë, por nuk kam asamble kombëtare që ta ratifikoj, ta nënshkruaj. Pra shpeshherë presionit që ushtronte Serbia apo shtetet tjera i shpëtonte nëpërmjet mungesës së një asambleje kombëtare në Shqipëri. Ndërsa për sa i përket aleancës që Esat Pasha Toptani bën me Antantën gjatë viteve të luftës parbotërore, kjo është një aleancë e gjetur, e rreshtoi Shqipërinë për krah palës fituese, ndonse Esat Pasha e dinte që Austro-Hungaria dhe bloku qendror kishin dhënë një kontribut për krijimin e shtetit shqiptar. Por nga ana tjetër
ai ishte një nuhatës shumë i mirë i zhvillimeve ndërkombëtare dhe ishte i bindur që luftën do ta fitonte ajo palë me të cilën ishte Britania e Madhe. Një nga fake news-et më të përdorura në ditët e sotme është fakti që Esat Pashtoptani është varrosur në varrezat serbe. Esat Pashtoptani për dijenin tuaj ka qëndruar të paktën një vit ose një vit e gjysë i balsamosur në morg dhe vajzat e Esat Pashtoptani disa herë kanë bërë kërkesë qeverisë shqiptare në atë periudhë për ta sjell trupin e tij në Tiranë, madje i kishin përgatitur edhe varrin. Qeveria shqiptare e asaj periudhe sigurisht që me letra i shpreh dakordsinë e saj familjes së Pashtoptanit, por nga ana tjetër de facto nuk kërkonte që nuk interesonte që trupi i së Pashtoptanit të sillen në Tiranë sepse mund të shërbente si një vend, themi ne, pse jo edhe peligrinazhi nga simpatizantëve të së Pashës. Pra, në momentin që qeveria shqiptare nuk dha shenja që do ta lejonte sjelljen e trupit në Tiranë, atëherë edhe familja e tij nuk mund ta mbante pafund mbi tokë trupin e Esat Pashës sepse kishte kosto financiare dhe dyrohen ta varrosin në Paris. Sigurisht që me restaurimin e varrezave në Paris, një varrez ku ishte varrosur ky, do zhvendoset tek varrezat e forcave aleate, pra që kishin marrë pjesë përkrah Francës në luftën e parë botërore. Dhe aty ka jo vetëm shqiptarë serb, por edhe ushtarak të vrarë nga komësitë e tjera që kishin shërbyer përkrah ushtrisë franceze në luftën e parë botërore. Në fillim këtij viti do të hapej një debat i gjerë. Faktikisht e të kalojmë tek një periudhë tjetër historike, është periudha e pushtimit të Shqipërisë. Është debati për figurën Xhafer Devës. Rekonstruksioni i vilës bukur të tij, të familjes së tij në Mitrovicë solli edhe debate për figurën e tij. Jemi në periudhën kur flasim për tokat e lirueme, Shqipëria me Kosovën dhe një pjesë Maqedonisë janë bashkë, pra shqiptarët janë bashkë në trojet e tyre, por ndërkohë jemi në një luftë botërore. Në gjykimin tuaj, Xhafer Deva ka një debat fort për dy pika, masakra e Katër Shkurtit dhe divizioni Skanderbeg, nacionalist apo antikomunist. Ishte, nëse mund të themi, nazist, apo ishte një pragmatist? Në gjykimin tuaj, si duhet të shohim këto figura historike? Atëherë, për sa i përket rekonstruksionit të shtëpisë apo vilës Xhafer Devës, mua më duket një debat i stisur, sepse çdo monument me vlerë historike në Shqipëri, pavarësisht se kujt i përket personave me origjinë fashiste, komuniste apo naziste, meritojnë që të restaurohen dhe të kthehen në vlera muzeale. Ndërsa për sa i përket Xhafer Devës, sigurisht ai ka për mendimin tim ka qenë një nacionalist, pra një pragmatist i cili ka shfrytzuar si shumë shqiptarë të tjerë konjunkturat ndërkombëtare, zhvillimet në interes të kombit shqiptar, sepse duhet parë e ndarë edhe kjo periudhë për kosovarët, pushtimi i Shqipërisë në Italia dhe Gjermania naziste më vonë ka qenë një çlirim për shkak sepse ato larguan kolonën slav dhe pushtetin slav, administratën slave nga serbët nga Kosova dhe ndërtuan një administratë pastër shqiptare. Ndërsa për Shqipërinë londineze të 13-të, sigurisht që pushtimi italian dhe gjerman duhet parë me sy tjetër. Ka dy realitete lokale ose mikrorealitete që duhen parë veçmas. Për sa i përket masakrës së Katër Shkurtit, faktikisht debati në Shqipëri fillon nga fundi. Domethënë, masakra Katër Shkurtit është shkak apo pasoj? Për mendimin tim, është pasoj. Pra duhet ta nisni fillimisht nga shkaktarët, pastaj nga pasoja. Sigurisht që Xhafer Deva, për mendimin tim, duhet vlerësuar për ato qëndrime pozitive që kanë bajtur raport me çështën kombëtare dhe Kosovën, pra duke shfrytzuar këto konjunktura, sepse ai nuk ishte nazist si formim, ishte një intelektual, që vinte nga një familje tregtare shqiptare, i cili më vonë sigurisht e stresohet në Shtetet Bashkuara të Amerikës, po të kishte qenë nazist nga pikpamje ideologjike ose si formim, atëherë amerikanët as nuk do të strehonin, por as nuk do ta përdornin në interesat e tyre politike, duke angazhuar Xhafer Devën për organizimin e emigracionit politik shqiptar dhe ndërhyrjet që angloamerikanët do të bëjnë nëpërmjet desantave në vitet 49-53. Profesor, edhe një pyetje të fundit, ju e kapët bukur. Historia e Shqipërisë londineze përballë historisë së shqiptarëve. Kam pika dallimi me njëra tjetrën dhe si mund bashkohen? Po sigurisht sepse janë këto realitetet lokale ose mikrorealitetet, të cilat shpesh herë këto prirësit lokal ose parinë lokale shqiptare kanë detyruar që të bëjnë aleanca ose edhe armiqësi në varësi të rrethanave që këto rajone ndodheshin në momente të caktuara historike. Dhe kjo vlen sidomos për luftën e dytë botërore. Pra, nëse për ne këto agresioni italian dhe më vonë gjerman konsiderohet si pushtim i mirëfillt,
për Kosovën dhe për një pjesë të trojeve shqiptare, konsiderohet si çlirim. Mbandi edhe Konica ka mbajtur një qëndrim të ndryshëm në periudhën e luftës italo-greke, sepse faji Konicës fillimisht interesonte sepse po qëndroheshin fshati ose pronat e veta, shtëpia ku kishte lindur dhe kishte kaluar fëmirin e hershme. Pra, shpesh herë edhe këto figurat qëndrore historike kanë mbajtur qëndrime të ndryshme në raport me interesat e lokalitetit, shtëpisë, familjes, interesave ekonomike e tjera.